Allah. Tavolina e zezë, Sofra e zezë, buzët i kemi të zeza, është dhe një miza zezë që po fluturon këtu. Edhe ky backgroundi është i zi, avioni ky alieni avash avash do bëhet i zi. Do bëhet se do ta fiu. Pse e gjitha kjo, vlla? Ça do bëjmë ne Se sot? do bëjmë Pse? një këngë dark sot. Është një këngëtar shumë dark, vlla. Që Ja, dhe këtu, siç duket, ka filluar me errësirë. Parashikimi është me reshje shiu. Se u bërë meteorolog, ë? Ça ndodh sot, vlla? Na thanë 1, 2, 5 veta, 10 veta, na thanë ca njerëz. Fati, me këngën e re, Teston. Se ça ndodh nuk e di. E testojnë, besoj. E testoj. Kjo, vlla, me sa pash nga disa komente, na thoni po e kemi, po është saktë apo jo? Se s'na thoni dot ju. Ky duhet të jetë një farë dissi, vlla. Të paktën kështu e prezantuan çunat në për komente. Po për kë? Apo Më duket për stresin, vlla, po ta dëgjojmë në qoftë se bën na Për një. stresin? Ndoshta edhe ja thotë e hapur, ë. Kjo rë streso, ndoshta e ka, ndoshta jo kështu, po e kupton, mos ja thotë. Se ja ka për to. Fati, Na vlla, thoni, nuk është na se nuk është tip, besoj, ma se ne e kemi në Instagram të Dan Reaction, ik edhe ndiqe, vlla, në Instagram për nuk e ke ndjekur. Atje pash, po shikoj storyt e Fatit, edhe Fati zakonisht thot për muzikën e re kështu, po nuk para bën No. thashë e theme, do të thonë nëpër Instagramin e për kudo që është tip darku, vlla. Çfarë di çka kanë? E di me di, e di kë më duket mua si Me kë? me Mosin, vlla. Po, edhe kemi thënë shumë e. Po, dhe Mosi, vlla, është në atë lloj stili. Dark Se shit. Mosi bën disa kështu, vlla. Jo, bën disa, Mosi po vetëm disa si bën. tip nuk është se bën luftë në për No, vetëm në muzikë kështu. E kupton. Kështu që, pa humbur shumë kohë, Pa edhe një. Kokrrat e tespive rinë gjithë një bashkë, se i mban peri. Që tha kokat e tespive? Rinë gjithë bashkë se i mban del. Kokrrat e tespive rinë gjithë një bashkë, se i mban peri. Se i mban teli. No. Po se me tel tespivet. Kush e mori vesh se çfarë tha, vlla, Për zotin, se në komentet. Më bëri shumë kurioz. Kokrrat e tespive rinë gjithë një bashkë, se i mban peri. Mban terri, ç'o thon? Na e thoni, vlla. Jena në probleme halle, shumë gjana kalu në përdur. Rrine në qesim. Më thoj që je Fati, pa më thënë që je Fati, vlla. Aha? Direkt. Racing. Ka shumë futje kështu në skenë, no? Po, e bën si film, po që këngën e parë ti që ka bërë, do të thënë, ka qenë direkt kështu, ja, edhe të shtojmë edhe diçka tjetër në klapa, vlla. Për ti që je gati të na thënë që se kuptoni tekstin, po këtë radhë e kuptojmë tekstin, vlla. 100%. Sa luftë kemi bërë me Ha? ato këngët. Në për komente, vlla, është crazy, bro, është thonë njerëzit është madness, bro. Nuk ka njeri në Shqipëri që mund të kuptojë gjitha fjalët çfarë flitet në dialekt. Jo, do dalim ne tani. Po ti, vlla, që bën një këngë në për shembull një dialekt që nëse kuptoj, vlla, e bim prapë si prapë, e kemi me pasion. Po, bro. Mundohemi me aq sa dim edhe kemi, vlla, se tani edhe ti jep komentin tënd negativ, vlla. Pse s'to, Allah çunat, e shikon ti prap si prap e bërëm, prap si prap. Prap si prap, vlla. Jo, ti gati me negativitet. Pastaj vetëm dialekt në Kosovë nuk kuptojmë kështu se në përgjithësi. Po dhe në Kosovë, vlla, edhe e kuptojmë, po ka plot Jo, fjalë jo, që nuk e po, ka kuptojmë, fjalë po, ndryshme. ka plot që nuk e kuptojmë dot. Ose duhet të kesh shumë lidhje me shqiptarët të Kosovës, edhe të vritet veshë kështu. Po ne ka kemi fjalë që lidhje si me, dëgjon, ë? Ka fjalë që si dëgjon. Që se dëgjon zakonisht. Fjalë kështu të vështira pa, si përdorin ata zakonisht. Po pra. Kështu që shikoj këtë, vlla. Jena në probleme halle, shumë gjana kalu në përdur. Rrine në qesim portale, munohen me na prish pun. Po prap na gjena rrugdalje, edhe se shteti na gjun. Rrethi e sofra e malle, s'kom qef me përdor dhun. Kur t'vin Makina veç hapet bagazhi. Shef blica kur shkrepet kallashi. Bandita për të na mrin gati. Vjen dita jo lahet e sapi. Rujo mos të rrisin menen. Shok tu si të frim. Vjen dita hapet bagazhi. 47 sekonda këngë, 15 sekonda ishin intro, të gjitha tjerat ishin kërcënime, vlla. Për zotë. Vetëm Kthehem pas edhe një. Shikoj Fatin, vlla. Fati është crazy, bro. Qesin portale. Munohen me na prish pun. Po prap na gjena rrugdalje. Edhe se shteti na gjun. Rrethi e sofra e male. S'kom që e fill me përdor dhun. Kur t'vina veç hapet bagazhi. Shef blica kur shkrepet kallashi. Bandita për të na mrin gati. Vjen dita jo lahet e sapi. Rujo mos të rrisin menen. Shok tu si të frim fill tremen. Kur të tham unë e bëja temen. Të mdalin veç njani me emen. Femna. Se e madha i tha, ta shokët aty që të fryni, tha, ata tremben Fill pas. tremen, fill tremen, nëse që tremen direkt. Me përdor dhun. Kur t'vina veç hapet bagazhi. Shef blica kur shkrepet kallashi. Bandita për të na mrin gati. Vjen dita jo lahet e sapi. Rujo mos të rrisin menen. Shok tu si të frim fill tremen. Kur të tham unë e bëja temen. Të mdalin veç njani me emen. Femna, elegante, biznese, ilegale. Bareta, italiane. Makinat e zeza gjermane. Hajde testom, dëm dëm. Vina t'bëjmë dëm, dëm dëm. Tulviz me ton, ton ton. Veç duj ku e dën, dën dën. Hajde test. Do të ndërroj prapë. Ndaloj, Disa vlla. që e kam, se në çdo këngë apo i ke vënë re, ndryshon flow. Në fillim e fillon me qetë shumë, pastaj kur fillon ajo pjesa me zhurmë, me Po Fati në përgjithësi nuk është tip që nuk Jo, është- pa, e pa se Nuk e ngres zërin apo nuk kështu, është tip. Nuk e fillon direkt ashtu ai. E fillon qetë e qetë. Fillon qetë e qetë, pastaj duke Mban të bukurën për në fund, ë. është crazy, ha. Come on, bro. Të mdalin veç njani me emen. Femna, elegante, biznese, ilegale. Bareta, italiane. Makinat e zeza gjermane. Hajde testom, dëm dëm. Vina t'bëjmë dëm, dëm dëm. Tulviz me ton, ton ton. Veç duj ku e dën, dën dën. Hajde testom, dëm dëm. Vina t'bëjmë dëm, dëm dëm. Tulviz me ton, ton ton. Veç duj ku e dën, dën dën. Kur t'tham, uleni bishtin. Fatit, kush ja bën disin. S'kam qef se vedin se fliqim. Dini mirë si ju qifar e fisin. Doni luft, luftën e nisin. Fund funit veç vedin kurisin. Si dha i vjeni, vjeni, ë. Edhe një herë. Vina t'bëjmë dëm, dëm dëm. Tulvis me ton, ton ton. Veç thuj ku e dën, dën dën. Kur t'tham, uleni bishtin. Fatit, kush ja bën disin. S'kam qef se vedin se fliqim. Dini mirë si ju qifar e fisin. Doni luft, luftën e nisin. Fund funit veç vedin kurisin. Mrapa shkojnë të dajt e padisin. Vin informatat ala pa një slifin. E di se për mu gjelozon. S'ke qa bën këtë tem. Oh, bro. Oh, bro. Oh, bro. Sekondë. Sa views ka bër? Mos sa Se di, 100 e pak mi ndoshta. edhe ka dalë dje. O Gji, tha, bëni atë, tha, pastaj veni flisni të dajo, tha, e marrim informacionin akoma pa ndë spliffing, bro. Luftën e nisin, fund funit veç vedin kurisin. Mrapa shkojnë të dajt e padisin. Vin informatat ala pa një slifin. E di se për mu gjelozon. S'ke qa bën këtë temin më hën. Rri urce me muti të shton. Je ka gabën, ki kujdes o barbën. Kur i pari s'lëshoj, dem vdekje i shkoj pak si shumë po duroj. Flas e veproj, përse dërjetoj. Kujtjave gishtin e kapi biroj. Qa menut, mos thoni se prita. Sa për ju, s'ja vlen me bodisa. Sa keni ju lek na vejm baste në FIFA. Rrethin me bisha, nuk merrëm me spjuqa. Hajde testom, dëm dëm. Vina t'bëjmë dëm, dëm dëm. Tulviz me ton, ton ton. Veç duj ku e E dina ta çfarë do themi. Fati, vlla, që e ka lozur net worthin tënd në FIFA. No, crazy. jo. Re, bro, tani, deri tani nuk është se ka thënë një gjë stresi. Po që po ta ketë për stresin, vlla. Ashtu thon tani, Në, po, për aq sa kemi dëgjuar ne, domethënë, nuk është se e ka thënë kështu drejt për drejt. no, pas as nuk u kuptua domethënë, nuk e di. Me kunja po e ka. Po që në qoftë se e ka për stresin, vlla, është crazy situata, bro. E, do ta lidhjes tjetër. Është crazy situata, bro. Pam një super video të shkurtër, diçka 4 sekonda 5, që ishte tip stresi ngjante sikur po i kthente përgjigje fiks për këtë këngë, ë. Nuk tha Fati, nuk përmendi emra kështu, po. Në bazë të çfarë po thot Fati tek kënga këtu edhe përgjigjet që dha Stresi ngjajnë shumë të lidhura me njëra tjetrën. Nuk e di. Do Presim. të shikojmë se po që ashtu do ta ne ditë besoj. Kismet. Ne material do. Material do në fiks. Hajde testom, tëm tëm. Vina bëjmë dëm, dëm dëm. Turvis me ton, ton ton. Veç thuj ku e dën, dën dën. E jo Fati. Qa pra? Që me thënë Fati, po. No, no, bukur, bukur. Kishit të drejtë ju çuna, Edhe ne e bëm. direkt. çupa, goca. Ne kishim bërë dietë në fakt, po ashtu na doli një. Ha. Ashtu na doli një e pabërë. Ja. Mos t'i vemi dita, valla. If you know, you know. Por, Ja që e bëm. e bërën valla, Fati. Ka një ditë. Çudi nuk ka bërë shumë views, se Fati Atë zakonisht. po thash pa që E kontrollojmë, po no, s'ka bërë shumë, valla. Më thënë, Fati në krahasim zakonisht Besoj do veç 180 180 në një ditë. Çfarë do shkojmë në një bashkëpunim apo? Fatit, Na, do ishte crazy, bro. Do ishte crazy. Biles, biles. ma do të Fati me mosin vënë në bashkëpunim. Do ishte wild, bro. Do ishte diçka. Po besoj jo vetëm neve, po të gjithë do Po pëlqen çfarë gjithë. Fati me mosin bashkë në një këngë. Me që e përmendën disa herë, vurëm re, pam që do dalin dy këngë vlla, tre këngë që janë të rëndësishme. E para është Clevio Bro, me MC Crash and Lyrical Son. Do dali Tajna me Mosin, edhe do dali Tajna me Elaine Bro. Edhe line me sa ku kemi pa e bërë line. Respekte për Elaine vlla, shumë shumë pozitiv. Po. Edhe çfarë më thënë një tjetër bro? Do shikojmë na një super klip mini video Në TikTok. TikTok. Do shikojmë. se Bëni ta follow se hedhim shumë pjesë atje. Do me thënë gati çdo vit. Çdo vit. Bie fjala, mos ne merrni të gjitha për konkrete, kupton se Fjala e madhe çdo video. shumë shpesh mund të themi që do dali kënga nesër dhe del 3 muaj më vonë vlla. Kështu që Por e më mirë vonë se kurrë, kupton. edhe diçka tjetër vlla. Ishte një, se mua kështu më kujtojnë këto, po ishte njëri dha tha mos e shani Lou Masin tha. Kush po e shan Lou Masin u gji? Ne edhe sikur kënga të jetë mos të jetë pozitive, por se Lou Masi është kampion në muzikë, vlla, është nice. Ndoshta ka pas për ndonjë koment atje, nuk e di. Se di, po në përgjithësi vlla, dhe në qoftë se është një këngë që nuk na pëlqen neve, mund të pëlqejë njerëzve të tjerë. Po dhe në qoftë se si pëlqen asnjërit vlla, ç'pun kemi ne të shajmë personin vlla. Personi është person, artist është gjë tjetër, edhe s'ke pse shan artistin se ai muzikë po bën vlla, po bën për veten e tij. Po të pëlqeu dëgjon, po të pëlqeu se dëgjon, edhe mbaron aty historia. Ne nuk shajmë njëri në asnjë video, edhe plus edhe ata që janë në komente për shembull. Janë pozitiva në përgjithësi, janë pozitiva. Po nëse ne kemi thënë për shembull, kush na ai që ka urrejtje, që s'ka të thotë urrejtje, se do të shaj kështu, më mirë të heqi videon vlla, edhe Po dhe mbaron historia vlla, sepse merremi të bëjmë sherr, të bëjmë budallë që vetëm pozitivitet. Stay positive G. Edhe TikTok, komentoni një videon e radhës, do shkojmë ndoshta do shkojmë ndoshta bëjmë një sondazh. Po do se bëjmë, e kupton, po që po e bërëm do dalë fjala. Po merr puna. Çfarë më thonë tepër, ne jemi të tjetra.